Bilanci frikshëm, 66 raste të reja në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se janë konfirmuar 66 persona të rinj të prekur me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri. Në 24 orët e fundit ka ndruar jetë një pacient 67 vjeç nga Shkodra i konfirmuar pozitiv me COVID-19, i cili vuante nga insuficienca kardiake dhe disa sëmundje të tjera bashkëshoqëruese.